Fermerin Gaselita e Cerrikut Kujtim Sade prej më shumë se një dekade merret me kultivimin e pjeshkës, edhe pse kostot e prodhimit në bujqësi janë rritur shumë. Këtë vit, kujtimi po e shet pjeshkën më lirë se sa një vit më parë, ku plerat kimike kushtonin dy herë më pak. Unë kam një sipërfaqe prej 4 hektarësh. Kam 10 varietete pjeshke. Tregu si vjet është për tokë. Vjet shisja në Maqedoni, shisja në shumë vendet të tjera, kurse si vjet pjeshka është zero. Tregu ideal për bujkun 54 vjeçar është eksporti drejt vendeve të bashkimit Europian, por për këtë sezon, kujtimi ka rritur ta shes prodhimin e ti bujësor, vetëm në Tiranë dhe Kosovë. Tregu i Tiranës, njërë në 4 ditë, njërë në 5 ditë, a i merë 10 kujtal pjeshkë. 10 kujtal pjeshkë mua së më bëjmë punë. Mua më bëjmë punë 3 tonë, 4 tonë, se kam shumë tokë. Në 4 hektar tokë të jenë të gjitha në prodhim, prodhon goxha rreth 1.000-1.200 kujtal. Si pas kultivarit të pjeshkës tregtarët Europian, pjeshkën e lërsojnë më tepër se kolegët të tyre në Shqipëri. Vjetë ishte një vit i mirë për mua, për serat, për të gjithë frutat shqiptare. Vjet pjeshka ka shkur 800 lek, kurse si vjet pjeshka 300 lek. Unë që t'jemi knaqur, kilogramin e pjeshkës duhet të shes 600 lek të paktën. Që 300 lek pjeshka i merë vetë, 300 lek t'i marun që punoj gjithë vitin. Për kujtimin arsye se përse pjeshka nuk po shitet këtë vit, është kriza globale ekonomike që shkaktoi lufta Ukrainë-Rusi. Edhe kriza globale ka dhënë rendimentet e veta, për arsye se nuk shikon më njëri të hanë pjeshk, po i futet domates, i futet orizit, sheqerit, vajt, edhe pjeshkën e kalon në dorë dytë. Edhe pse prodhimi që i mbar fatkesisht tregu i brëndshëm që i pamjaftueshëm për sasinë e pjeshkëve që prodhon kujtimi, për këtë arsye, pjeshka që nuk gjeti treg, përfundoi në tokë.